Luizin Basha e përsëriti nga Dibra thirrjen e tij për demokratët, që procesin e zgjedhjeve të brendshme në parti ta shohin si një moment bashkimi. Kundërshtarin e tij politik e akuzoi jo vetëm për vjedhjen e zgjedhjeve, por edhe për tentativa për të përçarë demokratët. E vetmja gjë që ka ndodhur është na përçaj. Le ta themi troç. Drejt për drejt. Nuk don Edi Rama që ne të vazhdojmë betejën bashk, dhe nuk don që unë t'jem kryet kësaj beteje. Unë jam këtu për t'ju kërkuar të kundërtën. Spari që ta konsiderojmë të garë që e bëjmë për hir të rregullave dhe vlerave tona statutore, si një mundësi të ardhë për dalë më të bashkuar, më të vetëdijshëm dhe më të vendosur për aksionin politik që na pret. Një përgjigje Edi Ramës i dha edhe për ftesën e tij për bashkëpunim. Sot kundërshtari politik, i cili në fakt është armiku i demokracisë, i Shqipërisë dhe i Dibranëve, po mundohet ta fshehë masakrën zgjedhore duke na shtrirë dorën për bashkëpunim. Pa vijat kuqe, siç thotë. Duke hedhur karremin që të hajde të ndryshojmë ligjin zgjedhor pasi ka bërë masakrën zgjedhore. Dua t'ju them se zgjidhja që unë propozoj dhe me cilën dua të vazhdoj t'ju udhëheq, nuk është ajo e kompromisit me të keqen, por e betejës deri në fund për ta çuar në gremin ata që i çuan buzë greminës me 25 prill. Kreu i Partisë Demokratike Luizin Basha vion takimet në funksion të garës së brendshme në parti në procesin që do të mbahet në 13 qershor.